Kam një pako. Kam një pako nga Ujor Aksesor. E kam blerë. Nxori Anisa një ditë gjatë kësaj jave gjërat që ka pas në ulje. Edhe porosita time. Edhe thash do t'jua tregoj sepse janë gjëra shumë të bukura dhe shumë të veçanta të këtyre bizhuterive dhe kam marrë dhe herë tjetër. Ah! Okej. Këtu ka një gjë të voçkël, do ta tregoj më vonë. Dhe këtu është varsja dhe paketimi që ka shumë, shumë i paparë. Push. Okej. Push. Okej. Sa i mirë ky paketimi, se mund të fusësh gjëra dhe kështu për udhëtime. Shumë nice. Atë ditë që unë e porosita ishte varsja, ishte çmimi i varsjes më vete dhe ishte me ulje, i kute më pak se 19.000 lek dhe ishin dhe këto aksesorët këtu dhe unë zgjodha këtë peshkun që ishte 8.000 lek, më duket mund të kisha zgjedhur edhe të tjera. Ndërkohë ju lutem, kam nevojë për ndihmë, është kokolepsur kjo gjëja këtu dhe më stresoi. Është kështu. Shumë e bukur. Ju kam thënë që kjo roza më shëron dhe këtu ka një gjë shumë të bukur që mbase për dikë do tingëlloj shumë e njohur sepse dashuria ime për orkat edhe për balenat është gjithmonë dhe shumë e madhe dhe është një spil që unë do ta vendos everywhere. Është një humpback whale. Shumë, shumë, shumë.